Dhe për mua, se për nipin shumë jam mësua, dhe nga fëllësia e zemës, martesën du mja urua. Me gjithë se lartë, kam qëllua. Me këto fjallë, edhe Ibrahimi me familje, jaron martesën nipit, vëndetit për të zëllën e zemës, të uten, kusë të vandrit, shambani dhe modes, me remes, jaron martesën i gjallit dhe pisim të banë, dhe të përjeshme, me familjen e, o me mërtashit, po ashtu, edhe, gjallit dajnë së prasë, e sati e sa gjithi që vjen special me familjen e ti. Hajde bravo. Një përshëndetje me zotin dëruar. Zoti zemrat na e gëzoj, që këtë darsim na bashkoj. Por si zot që kena fëturua, mira kilometra kena kalua. Me ardh nipin për me martua. Me këto fjallë, gjalli dajs e sati me bashkortet. Eminen, jorojnë këzimin e mamë. Familjan Shabani dhe Mejremes, kushe qitë të ri, vëndetit dhe të ucë, i orënë martesin me të shirë, që të jetë qifti majnumëtën i kësaj bote. Po ashtu dhe, vajzë anajs, Adlia me familje, që ka arë special ka smisë rabukur, jara martesin gjallit të e hans, vëndetit, me të ucë të gjithë të gjallë, dhe të nëmëtër, bashkotare kushe hans, Mejremes dhe Shabani, i orënë me këzimin e ma familjat. Shkoj! Një përshëndetje me zotrin e nderuar, vjen nga zotri Hasan Demiri, me familje dhe Misha Demiri, me të përdaja të Shabanit, e më njerë familje Demiri, ajte, shkoj! E do të sante!